Antics. Ndërkohë që për pak momente, po pse do ta kem gati edhe të ftuarën time, me arsyetimin se nuk ka respektuar orarin e punës, ushtruesi i detyrës i drejtorit në fakt të shtëpisë së kulturës Abdullah Grashnica, kujtim Sadriu, ka larguar nga puna aktoren e vetme Egzona Saliun. Aktora është në shfaqjeve teatrale dhe filmave të suksesshëm, nëpërmjet një reagimi ka thënë se që nga ardhja e drejtorit të ri është ballafaquar me shantazhe, me maltretime dhe kërcënime. Për largimin e saj nga puna ka pasur shumë reagime gjatë këtyre ditëve, shumë ftesa po ashtu për Egzonën, e cila pavarësisht kësaj veç se ka filluar edhe projekte të reja në karierën e saj me filma dhe projekte që do i realizoj së shpejti, por që gjithsesi është një vendim që ka nxitur shumë polemika dhe edhe shumë debate për shkak se është njëra prej aktoreve të vetme të këtij teatri dhe padyshim që do ishte një humbje për të. Vetëm pak më vonë do ta kemi Egzonën në një lidhje direkte ku do na tregoj gjitha detajet se si e mori lajmin për këtë vendim, por po ashtu edhe se si e shet të ardhmen e saj. Është diskutuar për ashtu gjatë tyre ditëve që ti bëhet ftesë si aktore edhe në teatrët e tjerë shqiptar, përfshirë ato të Shqipërisë apo edhe të Kosovës, por që me edhe ta shohim dhe ta kuptojmë përmes Egzonës se ku është veten tash e tutje. Nëse kemi Egzonën, e përshëndesim, nëse mund të më lajmëroj regjia. Egzonën e kemi gati. Egzona, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Knaci që të kemi, Egzona, faleminderit shumë që jemi ne. Faleminderit juve. Është një temë padyshim e gjatë edhe që gjatë tyre ditëve ka ngritur shumë debate dhe ka pasur shumë reagime. Por për fillim të ndalemi pikërisht ai vendimi kryesor. Si e marrit lajmin që ju jeni larguar nga puna dhe cili ka qenë arsyetimi për këtë? Lajmin fakt e kam marrë përmes postës, 5 ditë mbasi është dërguar me postë ai vendim ose ai dokument. Ato 5 ditë kam shkuar çdo ditë në punë dhe kërkosh nuk kam kanë njoftu që ti më nuk je këtu në punë dhe të kemi largu. Derisa ka arritur në shtëpi dhe kam kuptu. Vendimi ka arrit në këtë moment ka fillu sakt me thanë një vit më parë. Për gjatë më shumë se një vitit unë kom pas problemet një pasnish me madë drejtar, për arsyet ndryshme, kom has shumë padrejtsin, diskriminim, mobbing, gjithë shka më shdasht me përbol diri në kur ka arrit në këtë pikë. Dhe qëfar lojë kanë qenë ndështa debatet ose keq kuptimet që i keni pas? Vështirësit me cilat je balafaqu gjatë kryes e detyres? Po, fillimisht ka fillu me një dënim që ma ka dhonë 20% me largim nga paga për vitin e kalun kër kam qenë angazhume me një shfaqin teatrë të Kumanovës, i cili ka qenë një këtum për dy dytë data që kam qenë generale dhe në premier nuk do t'jem aty. I kom të regu para gjithë kolikve dhe ka qenë i pajtimit, pastaj kur jëmë këty, më ka dënu 20%. Edhe krej që aty ka fillu pastaj me një farforme qëlimi ti edhe ta një farforme këndër meje dheri sot. Kretë këto i ka bo me një pikë që ka shpresu edhe ka besu që një ditë ka më dërzu edhe me mu largu prej punës vetë, po e ka po që si më dërzu në asë një moment edhe si për fundem e ka zgjedh vetë me më largu. Pra duke që një farforme, një atmosferë t'il është tashmë një vetë dhe me atë sa kam ledzu që atyre ditëve nuk e qene vetë mja që në farforme është dëmtu nga kjo atmosferë në teatrin e Përshevës, përshkak se ka pas edhe punëtor të tjerë dhe cilët janë keqrajtu ose thjesht nuk janë respektu si punëtor në këte institucion. Po, shumë e vërtet. Disa vite më herët para se tjetë këj drejtor, përmes politikës është detyru drejtori tjetër me largun nga puna një nga punëtor që punon administratë aty, për inate politike personale. Po pastaj ai ka fitu procesin gjysore dhe është këthy në punë. Pastaj me ardhjën e këti drejtorit ka njës prap lufta e njëjtë me largu punëtor nga puna. Këshu që rrugës kemi hasë në probleme dhe në vështërsi gjithë kolekte me edhe one, jo nuk jam e vetëmja, po one jëmë kanë aja që e ko marë barën matë madhe sot. Edhe fakti që sot kolekte me nuk janë shumë të zëshëm publikisht është një ndër arsye që një farforme rrezikojnë edhe vendin e punës nëse edhe dalin shumë publikisht ose kërpojnë drejt e tona. Pa dyshim, se cili duket se ka të rrezikuar vendin e punës edhe një reagim nda i kësaj situate, pa dyshim që të vështirëson dhe edhe më tepër. Ka ndodhur diçka gjatë atyre ditve para se ta merje vendimin përfundimtar? Do shta një debat final, apo diçka që thjesht është përketësu shumë gjendja dhe bashkëbisedimi me s'juve?
Realisht, dy javë më herët më ka ardhë një para përjashtim, një, si me thamë, vrejtje për ndërprerjet kontratës, me datat e shfaqës që ai sot del publikisht edhe thot ka qenë liruar me të njëjtat data më ka ardhë. Pastaj, disa ditë më parë, unë jam denoncuar në polici, më kam denoncuar në polici dhe policia ka ardhëm ka marrë në rartë punës para gjithë kolegëve të me, nga sekretarja e shtëpisë kulturës, bashkëpunëtorja e ti e ngushtë, me arsyetim që unë e kam gjiruar me telefon në zyre. Edhe sigurisht, kur më kanë marrë policia, më kanë dërguar në stacion, më kanë dhënë deklarate, kam pa që akuza ka qenë pa bazë dhe pa fakte, edhe jo më liru, po kretë këto kam pasë ma vone, kam kuptu qëllimin që me pasë ta ma shumë fakte që ajo vajza ka qene pasjellshme në punë. Mm-hmm. Ti është më përgatit një farfor me fakte që me qenë kundërteje edhe në favorin e tyre për të të larguar edhe nga puna, ndërkohë që ju si aktore profesioniste dhe që tashmë keni realizuar dhe keni qenë pjesë e shumë shfaqjeve dhe filmave, në këtë teatr keni pranu që më punësu edhe si ndriçuese, vetëm që keni pjesë e saj, pasi që diploma juaj nuk është njohur nga Serbia, apo jo? Po, shumë e vërtet. Para 5 viteve, më shumë se 5 viteve, kur kom vendosë më këthy në teatrin e Prishtjeves, ka qenë isa po themeluar, edhe kom një farë përgjithsie morale, njërzore, për me kontribu për vendin tem. E kom ditë që nuk kam unë pranu diploma, e kom ditë me qëfar kushte e kom pranu me bua atë punë, po atë punë e kom bo me shumë qef, që me motivu artistat e rinë, sidomos aktorët femra, sepse nuk ka tjera në Prishtjeve, me motivu edhe me motivu njerës me teatr edhe me kulturë. E këzona nuk unë alas njëherë të punu në teatrë dhe pak ju duhet me hullumtu edhe me po sa ka punu. Edhe jo rasisht sot nuk i kom akuzat e këzona ka pengu proces të punës, e këzona nuk ka qenë e gatshme në prova, e këzona ka pengu festivale, nuk kom kësi akuzat drejtuar me. Kam akuza për datat cilat ai gjithmon ka qenë informuar kur unës kom qenë aty. E këzona ka respektu orarin e punës, që që ka respektu krejt kolek tjerë. Po e këzonas ka pas shumë raste për qëllime, për marrit të kjo qëllim, ju ka largu për 10 minuta ose 15 minuta vones lista për mësë më unën shkru, e disa prej punëtorve tjerë jonë ftu më avon në zyre më unën shkru. Ka pas edhe këse me cilët unë jonë përbal gjatë rrugës për një vetë. Ka pas rast kur unë jom largu, është edhe një arsye shumë banale në vendimin që ma kanë dërgu, që për shkak që jom largu nga grupi Viberi që ka krijuaj, ko marrë një mesaj për cnus, ku i ka ftu gjithë kolekte me më ardhë, jo në krahën tim, për në anën e drejtësis në organet kompetence. Do me thonë, një 3-4 mujë ma herët veç u përgadit një farforme për me përbalë me mund gjyqë, edhe gjithë punëtor tjerë, pasaj kolekte mi o largu nga grupi, edhe asë një prej tëre nuk e ka marrë një mesaj tilë. Kështu që ka shumë gjana për me cilat unë jëmë përbalë, si me diskriminim gjinor, si njerëzor, me padrejtësi, po kretë këto ju kanë qenë planifikume nga zotëria, edhe nga kryetari komunës, sepse t'ju të regojë një gjokë kur kryetari komunës e ka emru këtë person ushtrus dhe tyre një vitë maherët, kur e ka pru me prezentu në të atrin tonë, nga ka të regu shumë qarë, ja kom pru një azgan, këto jam fjalë që picitoj që i ka thonaj, ja kom siel një azgan, e azgani ti, është dasht me i plëcu do kushte për më kanë aty, me i marrë do masa që a i ka kërku, edhe sot unë një ndër, se ka dhe shumë plane tjera dhe shumë pun tjera që ka me i kry ose i ka kry maherët, një ndër rastet që ka qenë a i kërku me boa dhe këtë punë. Nërko, cilat me ndonë që janë arsyet? Janë ndështat lidhura edhe nga ona politike? Sepse në këtë formë po dëmtohet shumë teatri, po dëmtohet shumë një institucion i artit i cili e përfacon këtë zonë. Reagimi jam ka qenë për këtë arsyet vetme publike, sepse nëse në këtë ras dëmtohet ma shumë të dikush është teatri Prishtjeves, jo e këzona si person. Nëse këtë ras dikush është keq janë njerës që i buon padritësi edhe inate politike që kanë gjdo se cili më stëmë gati se. Kjo është shumë e qartë, sepse një prej gazetarve nuk e din cilin televizion ka thanë që u prononcua dhe kryetari komunës me tri fjali, që të regon krejt përgjigjet e mija për akuzat e mija që i kom bo krejt këto dit, do me thonë. A i thot, unë teatrin e Prishtjeves e kom themelu, që do të thot, a i e ka themelu edhe mundot me pru një drejtor që s'ka lidhje me këtë profesion. A i thot, unë këtë zonjushën e kom punësu në teatr, vishë pëse nuk të thot e kom largu në teatr, prej teatrit, që do të thot, a i vendosë kush punësot edhe kush largohet. Gjithashtu thot, ajo është aktiviste e deputetit Shaip Kamberi, që do të regon qartë që e këzona nuk e përkraha për nënë edhe kojnate politike. Po kjo s'ka të bëjmë ato se a jam unë aktiviste, sepse realisht nuk jam. Shumë e qartë sot kuptohet kush cilën parti e përkraha, se nëse hinë në rjetët socialit, se cilët e kuptohen me postimin e parës e dytën, me cilën parti janë, sepse dëtyrohen i farforme me bosherë ose like për partin që e përkrahin. E këzona në rjetët e soja socialit s'ka as një like, as një share, as një përkrahje për as një parti politike dhe ritash.
Po, si ka qenë atmosfera gjatë tyre ditëve? Kam pa në përjetët sociale që ka qenë, kanë zitë shumë debate, ka pa shumë polemika, shumë reagime nga sidomos profesionist të kësaj fushë, po si që ndronë atmosfera edhe në përshevjo, tha që pavarështisht që keni mutë me bo detyren, me marë tamam rolin e aktores atje, keni marë dhe rolet e tjera thjesht për të bo pjesë e teatrit edhe për të asjet një mesaj, për të kryu hapsirë, pa dyshim edhe për vajzat e tjera aktore dhe aktoret e tjera në përshevjë për të bo pjesë e institucionin. Ndërko që tash me këtë vendim një farforme i humbin shpresat edhe banorve dhe tjera aty. Mund bje keq realisht, po edhe me këtë vendim, prapë se prapë unë e kisha dasht me i motivu, duke i thanë që unë nuk o mundoj, e këzona dhe pse u largun nga puna nuk o dërzu, unë e prapë po më këthy në teatrin e Preshevës, nëse jo sot nesër, edhe kjo ka me qenë i motivim për ato që friksohen me luftu pushtetin ose politikën ose njerës me pushtet, unë e ko më konë qaja që ka më mundu deri në fond me i luftu, edhe atmosfera këto ditë sincerisht nuk ka qenë e mirë, po unë i falenderoj gjithë se cilin që më kam përkra, sincerisht shumë, jashtë zakonisht shumë, shumica brejtunve jo në kolektme që kom bashkëpunu me ta gjithë monë dhe maherët, sidomos në teatrin e Preshevës atmosfera shumë e keqe, unë zakonisht edhe këto ditë po shkoj po pi kafe me kolektme, mi pi takoj, sepse e ndjej dhe mbjen edhe ata me mua dhe unë ma ata, e din qëfar pozite jonë edhe që ka mujten me bohë, kështu që nuk është pere mirë, absolut. Por gjithsesi puna do vazhdoj, apo jo, me atë sa kam pa tashmë ke marrë në dorë edhe një projekt të ri, të cilin prit të realizosh edhe po besoj që nuk do ndalesh me projektet e tjera jashtë teatrit. Absolutisht, po, unë kam fillu me një projekt të ri që është shumë i mirë, edukim teatër në Gjilan, regjizor është Elzen Berisha, edhe sot do të shkoj të bëj një marrëveshje për një projekt të ri në Maqedoninë, teatrin e Kumanovës, ku i cili gjithmoni ka pas dyrt e hapura për mu, projektet e fundit shumicën i kam teatrin e Kumanovës. Kështu që Egzona nuk të të ndalët me e bo këtë punë, sepse nuk ka kush me ndalë, veç nëse unë e vendosi, e unë këtë vendim nuk e marrë për vetën asë njëherë. Pra duket se ke marrë ftesa dhe nga teatrët e tjerë shqiptarë, jo në Preshevë, por në shtetet e tjera, në Maqedoninë e Veriut, apo edhe në Kosovë këto? Po, sigurisht që po. Këtë dita ka marrë shumë oferta, shumë përkrahje, dhe ndjen mirë zakonisht shumë mirë. Ndjen shumë mirë. Egzona, falenderoj shumë për kohën edhe gjitha detajet që i ndave edhe me ne. Faleminderit juve për ftesën, faleminderit për përkrahjen, gjithat mirat. Patjetër. Faleminderit shumë. Mirë, patëm shumë.